Kam ardhur vetëm për Albinin. E dua shumë, e dua. E dua shumë, e dua. Albin e kam xhan. Baba i shqiptarisë. Kemi pas Nënën Terezë, Skënderbeun, për forcë, Nënën Terezë për religion, Albinin e kemi për inteligjencë. Sa përqind do të ketë këto zgjedhje me 28 dhjetorit? Sa ka kërku, ti ke gjysmë milion. Me kanë me bo koalicion. Në me nëzi që i hekmat. Jemi, duhet të mburemi, jemi me fatë që nuk ka lëviz Albini nga. Albin, well done. Just go for it. Vetëm vazhdo. Je njësh. Ha, të duam. E gjithë lagja, është i lagjës tonë, është i lagjës muhaxherëve. Big hug. Nga këtu, nga... Nga Prishtina, e? Po, Tash po nga jashtë, tash ka nisur ardhë diaspora. A, po. A të bën çka të A, bën kam lum? marrë, po, nga Londra. Po, mendova këtu nga, po. Sa ke ardhë për Londrës? Po, sa kam marrë dje? Kam marrë vetëm për Albinin. E dua shumë, e dua. E dua shumë, e dua. Albin e kam xhan. Qaj ma shumë për Po, të pushime, vitit të ri, apo Vetëm për Albinin, vetëm për votat. Albinit ja, për Albin Kurtin. Se e kemi xhan. Po. A është baba i Kosovës, Albin Kurti? Është baba i shqiptarisë. Nëse shqiptaria kemi pas Nënën Terezë, Skënderbeun, për forcë, Nënën Terezë për religion, Albinin e kemi për inteligjencë. A do të ketë Albin Kurti 3? Albin Kurti për gjithmonë. Për gjithmonë. Po. Shkruaj me dy fjalë Albin Kurtin. Çfarë lideri është? I sinqert, perfekt. Sa ka bën ndryshime këto dy mandate? Që... Radikale. Si që po shihet, si shpesh edhe vetë. Si e she sa përqind do të ketë këto zgjedhje me 28 dhjetorit? Sa ka kërku? Do t'i ketë gjysmë milion. Po, së paku. A beson që do të ta me bo pa koalicion, pa askënd? Po, me kanë me bo koalicion. Në me nëzi që i hekmat. Duhet të mburemi, t'i hekim ato hajnit, ato gjarat e të pastrohen njëherë për gjithmonë. Çfarë mendimi ke për ata analistat që çdo kun, domethënë për Albin Kurtin flasin gjithë çka na për debate? Ata janë qyqar, qyqar, qyqar. Qyqar lakmitar, që ende ka shpresojnë të Albin do jashtë, ku kam bet. Do jashtë i PDK-s, AK-s, po për fat mirë, nuk ka. Nuk ka. Ashtu mendoj unë. Ndryshimi më të madh që ka bërë Albin Kurti këtë vite. Cili ka qenë? Ka ndalu hajnin, si do tjetë, qa do ndryshim më të madh? Ndryshim që Ka ndalu hajnin, ka ndihmu nënës sime, që është pensionere, edhe foshnjeve, prej ku duhet. E një Albin Kurtin e personalisht. A, personalisht e di. Po, e përshëndes vllahun e tij kam pas në klasë, Arjanitin, i cili është edhe më inteligjent se Albini. Më inteligjent. Po. Po, është në Suedi, është dikun. Jemi, duhet të mburemi, jemi me fatë që nuk ka lëviz Albini nga. A është një kryeministër që ka më Është, jo, është kryeministër i Ballkanit, po se po, mund t'i advise, mund t'i këshilloj edhe evropianët. Nëse kështë Teo është Albin Kurti, çka kishte thënë që asnjëherë s'ke mundur më ja thënë diçka para kamerës sonë? Well, Albin, well done. Just go for it. Vetëm vazhdo. Je njësh. Ha, të duam. E gjithë lagja, është i lagjës tonë, është i lagjës muhaxherëve. Ja e ki përqafim përmes kamerës sonë. Big hug. I përshëndesim, urojmë atë mirat. Çdo të mirë. Kalofshit mirë. Çdo të mirë.